Pra, sipas jush, sa është numri i minoritetit maqedonas në Shqipëri dhe ku janë ata të vendosur kryesisht për ta mbyllur komunikimin për shkak të kohës? Po. Po, komuniteti maqedonas jeton zyrtarisht në zonat e Gorës, Gollobordës, Prespës, Vërnikës, në zonat e Vollë përgjatë kufirit shqiptaro-maqedonas. Ne, për fat të keq, ende dhe sot e kësaj dite ndiqet politika komuniste që neve na njeh vetëm në zonën e Pustecit, në zonën e Prespës, në bashkinë Pustec. Nuk njeh maqedona në zonën e Gorës dhe Gollobordës dhe atyre edhe censusit të tjerë i është bërë presion për të mos deklaruar në tyre. Po sipas përllogaritjeve tuaja, sa jeni në total? Po, kur të kemi një census real, do të njohim sa është numri real, po që komuniteti maqedonas në Shqipëri është mbi 100.000 pjesëtar në tërë territorin e Republikës së Shqipërisë, sepse nga gjithë këto zona minoritare ne kemi lëvizur, sidomos gjatë këtyre 30 viteve, po në kohën e komunizmit në qytetet më të mëdha. Sot keni pjesëtar të komunitetit maqedonas në çdo qytet më të madh shqiptar. Kuptoj. Zoti Sterjovski, ju falenderoj, kënaqësi komunikimi.